Sot është Akademia e Shkencave, por 93 vjet më parë të kjo godin u vendos qeveria Sulejman Delvinës, e cila doli nga Kongresi i Lushnjës dhe shpalli Tiranën kryeqytet. Në këtë periudhë gati një shekullore sigurisht që Tirana është zhvilluar, por për kryebashkiakun e saj aktual, asaj nuk i është ndarë një problem historik i shqiptarëve, bllokimi. Ushtronin forcën e tyre për ta ndalur Shqipërinë, për ta pasur vendin një çiflik personal. Po ngrohtësia dhe mbështetja që gjeti qeveria në ditët e ftohta të shkurtit vitit 1920 në shtëpitë, familjet dhe banorët e Tiranës ishte një inkurajim dhe garanci për të vazhduar përpara. Tani ka ardhur koha që këtij qyteti t'i shërbehet me sakrifica. Kryeministri Berisha beson më shumë se kurrë. Është momenti për t'u kapur koha e humbur. Do të kapet kohë e ndalur dhe Tirana sërish do të shtrohet në një nga qendrat më të bukura, jo vetëm të Shqipërisë, trojeve shqiptare, por të rajonit dhe më gjerë. Dy janë projektet më të afërta që kryeministri ka si porosi: nisja e ndërtimit të xhamisë në Mars dhe shndërrimin e godinës së teatrit të Kukullave, ku dikur u vendos parlamenti i parë shqiptar në Këshill Bashkiak të Tiranës. Duhet t'ia rikthejmë parlamentit të qytetit Tiranës. Ai që ndërtoi sallën tuaj aty, ai e bëri për çdo gjë tjetër, por vetëm një karrige për qytetarin e Tiranës nuk la. Politikisht, sipas kryeministrit Berisha, kryetarit të opozitës vota 23 qershorit do t'i rezervoj fatin e Ramiz Alis. Kjo sepse nuk mund të ketë një të ardhme për Edi Ramën, veçse dalje nga politika, njësoj si diktatori fundit, të atij që qeverisi Tiranën për 11 vite dhe si shpërblim u jep qytetarëve bllokimin e integrimit evropian, tha ai. Në mençurinë e tyre, qytetarët e Tiranës do të votojnë për 93 vjetorin si kryeqytet, por do të votojnë dhe për qindra vite të ardhshme si lokomotiv e këtij kombi drejt zhvillimit dhe Europës. Kryeministri foli sërish për shkrimin e saktë të historisë, edhe për qeverinë që ndërmori reformat historike, organizoi zgjedhjet e lira të ndershme, siç ishte ajo e Sulejman Delvinës.